Përshëndetje, jemi në London Matematikë klasa e 11 dhe në këtë temë do të trajtojmë simetrinë e grafikëve të funksionit eksponencial dhe atyre trigonometrik. Së pari, fillojmë me funksionin eksponencial. Dim, kujtojmë që brenda këtij kapitulli kemi mësuar kush është funksioni eksponencial, grafikun dhe vetitë e tij. Çdo funksion i radius epsilon baraz me anë fuqi x, ku a-ja pozitive dhe ndryshme nga 1 dhe x-i nga varësia e numrave real, kemi thënë që quhet funksion eksponencial. Dhe arsyeja në ka pse, sepse ndryshorja x-i është eksponenti i fuqisë, pra emërtimi ka kuptim. Tani, nëse kujtojmë grafikun e funksionit eksponencial, kemi thënë ndahet në dy grupe. Për a më të mëdha se sa një funksioni është rritës dhe grafiku është kjo pjesa këtu. Dhe për a më vogla se sa një kuptohet pozitive si pas kushtit, grafiku i funksionit eksponencial është ky, pra që është funksion zbritës. Boshti i x-eve asimptotë horizontale për të dy rastet. Çfarë synon tema e sotme? Tema e sotme synon këtë. Në qoftë se ne kemi grafikun e funksionit y barazë me anë fuqi x, pra grafikun e një funksioni eksponencial. A ka ndonjë lidhje grafiku i tij me grafikun e një funksioni të ngjashëm me t, pra funksionit y barazë minus anë fuqi x? Atëherë, funksioni y barazë me anë fuqi x, siç e shikoni, ndryshon nga funksioni y barazë me anë fuqi x, vetëm nga fakti i thjeshtë që vlerat, pra y-et, janë të kundërtat e këtij. Pra, janë shumëzuar me minus 1. Që do thotë, në qoftë se ne i dim vlerat e funksionit y baraz me anë fuqi x, vlerat e funksionit y baraz me anë fuqi minus x, do na merren duke i shumëzuar me minus 1. Atëherë, në planin koordinativ x o y, në qoftë se grafiku i funksionit eksponencial është ky, me y pozitiv, atëherë grafiku i tij do jenë të kundërtit e këtyre numrave. Pra konkretisht, i kundërti i njëshit është minus njëshi, që dim që është pikë rëndësishme, dhe çdo y pozitiv ka të kundërt në kuadratin e katërt, pikërisht një numër me minus. Pra në qoftë se këtu jam 2, këtu jam minus 2. Atëherë, përfundimisht, arrim në këtë kuptim, që ne grafikun e funksionit y minus a në fuqi x mund ta marrim në përmjet një simetrie boshtore që si drejtë simetrie zjedhim boshtin e x-ve. Pse? Sepse dim që gjatë simetris, distanca nga boshti simetris është e njëjtë dhe ne po shikojmë që pika në qëpë se këtu y e ka ma, këtu e ka minus ma, kudo, pra plotësohet ky kriter. Atëherë, përvijojmë rregullin. Në qoftë se kemi grafikun e funksionit y baraz me anë fuqi x dhe duam të kalojmë këtë grafiku y baraz minus anë fuqi x, ne duhet që grafiku fillestar, pra anë fuqi x, eksponencialit të dhënë, t'i bëjmë simetri sipas drejtës y baraz me 0, që është boshti i apshisave. Pra, kur e shohim boshin apshisave si drejtës, me ekuacion të dhënë është y baraz me 0. Kjo e njëjta situatë, e njëjta identik, pra pam asnjë lloj ndryshimi, është dhe kur rastin e kemi anë më të vogël se 1. Pra, kujtojmë që kur grafiku i funksionit eksponencial ka këtë pamje, vlerat minus y do jenë përsëri simetriket me boshtin e x-eve. Kështu që për funksionin eksponencial, ne themi që çdo funksion që shumëzohet, pra çdo funksion i tipit minus a në fuqi x, ne nuk i ndërtojmë grafik nga para, por ndërtojmë grafikun y baraz me a në fuqi x dhe prej andej bëjmë simetrin si pas boshtit të x-ave. Rasti i dytë, kemi funksionin y baraz me a në fuqi x, pra kemi funksionin eksponencial. Por duam të shikojmë çfarë lidhje ka grafiku i tij me funksionin y baraz me a në fuqi minus x. Pra, po t'i lidhim pak dhe po ta rregullojmë but fjalin, do themi që këtu shumëzuam y-et me minus 1,
këtu tashmë po shumëzojmë x-et me minus 1. Pra, shumëzuam shëmbëllimet, tashmë fytyrat. Atëherë, në qoftë se unë kam rastin e parë, grafikun e funksion të ypsilon barës me hanë fuqi x, që është ky, funksioni eksponencial, funksioni ypsilon barës me hanë fuqi minus x, është funksioni i cili i merë këto vlera kur x-i është minus, është kundërshtari ti. Pra në qoftë se vlerën e kishim 1 këtu, atëherë këtë vlerë, ky funksion i ri e merë të minus 1-shi. Dhe kjo situatë është për të gjitha rastet. Pra, të gjithë rastet kur ne kishim x-in për shembull 2, vlera y-lonit ka qenë këtu. Atëherë, këtë vlerë, pra këtë y do marri funksioni kur x-i do jetë minus 2. Pra, çfarë shikojmë? Që këtu kemi një simetri të pikave sipas boshtit të y-eve. Kështu që themi në të gjitha ato raste kur ne na shumëzohen shëmbullimi me minus 1, grafiku i ri, pra grafiku i funksionit y barras me anë fuqi x, na shërben duke i bërë një simetri sipas boshtit y-eve për të na dhënë grafikun e funksionit y barras me anë fuqi minus x. Ose, nëse duam të ndërtojmë grafikun e funksionit y barras me anë fuqi minus x, ne ndërtojmë grafikun e funksionit y barras me anë fuqi x që e njohim, dim të ndërtojmë, dhe këti grafiku i ndërtojmë simetrikun si pas boshtit o y që dihet që është drejtza me ekuacion x barras me 0. Kjo situatë është qoftë për rastin e parë, pra qoftë për rastin e dytë nuk ka as më të voglin ndryshim. Kështu që rregulli thotë, grafiku i funksionit y barras me anë fuqi minus x merret nga grafiku i funksionit y barras me anë fuqi x, duke i kryer këtij të fundit një simetri si pas boshtit o y, ose si pas drejtës x barras me 0. Ta shohim tashmë një ushtrim ku ne do aplikojmë pikërish këto që sa po thamë. Shembull 1. Nëse kemi grafikun y barras me 2 fuqi x, ndërtoni në përmjet ti grafikët a y barras minus 2 fuqi x, b y barras 2 fuqi minus x. Atëherë, nëse kemi, por, ju do thoni nëse kemi, dihet që grafikun y barras me 2 fuqi x ne kemi gjithmonë. Pse? Sepse është ke funksionet që ne kemi trajtuar disa herë dhe në tekst e keni të ndërtuar grafikun. Pra, ne dim të ndërtojmë në çdo çast grafikun e funksionit y barras me 2 fuqi x. Pra, nuk ka nevojë ta kemi të gatshëm. Atëherë, unë nuk e kam hedhë më tabelën e grafikut, dim formën, që y barras me 2 fuqi x ka këtë, dhe mjafton të marim 3 pika direkt që i dim për mëndsh. Atëherë, pika bazë, x i 0, y i 1, pra, kjo qift është pika e njohur, në qëpë se x-i do jetë 1, y 2, dhe x-i minus 1, y 1 dyta, dhe ndërtojmë, skicojmë grafikun e 2 fuqi, y barras me 2 fuqi x. Atëherë, kërkojmë tani të ndërtojmë grafikun y barras me 2 fuqi, minus 2 fuqi x. Nga tema e sotme, por dhe në vazhdimësi, tema duhet mbahet mend, ju thoni, që grafiku i ri që ne na kërkohet ka nevojë që këtij grafiku t'i bëjmë një simetri boshtore me sipas boshtit të x ose një simetri sipas drejtës y barras me 0 që është kjo drejtës. Atëherë si bëhet simetria, kuptohet që ju do merrni disa pika ndihmëse në rrjet koordinativ që ju keni në fletore e keni shumë të thjesht. Atëherë simetrike e pikës x-i 0, y-i 1 është x-i 0, y-i minus 1. Simetrikja e pikës që është në grafikun e dhënë, pra x-i 1, y-i 2, do jetë x-i 1, y-i minus 2. Apo simetrikja e pikës x-i minus 1, y-i 1 dyta, do jetë x-i përsëri 1 dhe y-i minus 1 dyta. Atëherë, bashkojmë të pika dhe kjo është grafiku simetriku i këti dhe që ka formulën y barras me minus 2 në fuqi x. Kërkesa B, duam të ndërtojmë grafikun y barras me 2 në fuqi minus x. Për mos me bë rëmuj, unë kam ndërtuar dhe njëherë grafikun e njohur 2 në fuqi x. Pra, në këtë planin e ri tjetër koordinativ, x o y, si që shikoni, edhe jërë, kjo është grafiku i dyshit në fuqi x.
si identik po ky, pra me të njëjtat rregulla. Tani, siç mësuam nga teoria që të prezantova këtu, kur ne shumëzojmë fytyrën, pra x-in, gjithmonë x-in në funksion është fytyra, me minus 1, grafiku I ri merret duke kryer mbi grafikun fillestar një simetri sipas boshtit OY. Atëherë grafiku fillestar është ky. Të bëjmë simetri sipas boshtit OY. Do të thotë, ku shkon pika x0y1 mbetet në vend numra. Pra, simetrikja e vetë boshtit është vetë pika. Pika tjetër x1y2 do kaloj në simetriken e saj x-1y2. Pikë tjetër që mund të merrni ke ky grafik x-1y2 do kaloj te x plus 1 por y1. Atëherë kuptohet kjo është një ndihmë për t'ju treguar se si bëhet simetria, ju keni edhe parasysh çdo thot vija simetrike sipas një dreze dhe kjo është vija simetrike e kësaj vije. Ose grafiku, pra si vija është vija simetrike, por si grafik funksioni, sa është grafik funksioni, është grafiku I funksionit y baraz me 2 në fuqi minus x. Atëherë ne nga funksionet eksponencial mësuam në këtë temë të ndërtojmë dhe grafik të ngjashëm me funksionet eksponencial, konkretisht duke shumëzuar me minus 1 herë fytyrat herë shëmbëllimet, pra minus a në fuqi x-in apo a në fuqi minus x-in. Pra, përfundimisht kemi thënë edhe herë me që kemi të shkruara që funksioni f(x) barës me 2 në fuqi x, si pas simetrisë me bosh simetrie, pra kjo shigjeta të regon simetrinë boshtore, këtu vjet e emri simetrisë, pra si pas simetrisë me ox, kaloj të gx minus 2 në fuqi x. Kurse këtu, funksioni f(x) me formulën 2 në fuqi x, si pas simetrisë me bosh to y, kaloj ke funksioni hx e quen 2 në fuqi minus x. Identik, me të njëjtën rregullsi do shikojmë edhe funksionet trigonometrik, sepse kapitulli ka së bashku funksionin eksponencial bashkë me trigonometrikët. Ndjekim me kujdes tani në qoftë se kemi funksionin sinus, çfarë vepron. Marrim rastin kur kemi të dhënë funksionin trigonometrik y barazë me sinus x kuptohet për x nga r. Çfarë dim? Ne dim që y barës me sinus x, grafikun, kemi fol holësisht e ka sinusoid. Tash më qëfar po diskutojmë? Po në qoftë se duam grafikun e funksionit y barës minus sinus x, pra të kundërtin e sinus x-it. Dhe tjetër, y barës me sinusin e minus x-it. Marim të parin. Së pari, sinusoida, kush është? Kemi thënë, y barës me sinus x, ne ndërtojmë dhe ju do të mësoni të ndërtoni shumë shpejt, thjesht, duke marrë një segment që përfaqëson nga 0 në 360 gradë, këndin e plot, dhe këtë do në ndajni në 4 pjesë barabarta. Këtu janë 180 gradë, 1/4 është 90 gradë dhe 3/4 270 gradë. Pse? Sepse sinusi ka 4 pika kyçe ku ndryshon, ka vlera fikse. Atëherë, nga 0 në 90 gradë sinusi rritet dhe ka këtë pjesë, ka këtë hark. Nga 90 në 180 sinusi është zbritës dhe në x në vlerën 180 gradë dihet që është 0. Pra sinusi rrit në fillon vlerën 0, shkon në 1, këtu është 1, kuptohet, dhe vjen përsëri në 0. Pjesa e dytë e sinusoidës, kuptohet, është tashmë negativ y-i, është kjo pjesa dhe është akoma zbritës, delgje x i 270 grad dhe në 360 grad shkon për sëri x i 360 epsilon i 0. Në gjithë kjo cikl je panoramën e sinusoidës e cila kemi thënë për sëritet në mënyrë pa fund në qoftë për x e shumë të mëdhej, po qoftë edhe për x e për para këndeve pozitiv që janë negativ shumë të vegjel. Atëherë, gjdo thot y barës me minus sinus x. Do të thotë që sinus x-et të tërë po I shumëzon me minus 1. Atëherë, të gjithë sinus x-et që janë pozitiv, që është kjo pjesë e grafikut, që ka sinus x-et nga 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 5, dhe në 1, do bëhen minus
në shenjë minus, po me vlerë të njëjtë, pra kanë vlerë absolute të njëjtë. Atëherë këtu do jetë minus 01, minus 02, minus 03. Dhe logjikisht themi që e gjitha kjo vijë sipas këtij kriteri kalon tu poshtë. Pra, pika me koordinata x për shembull 30 dhe y 1/2 do vi x 30, y minus 1/2. Ose x 90, y 1 do vi x 90, y minus 1. Gjithashtu, po të kalojmë nga 180 gradë, po të kalojmë në këtë pjesë, për këto kënde, ne do shikojmë që y-et janë negativ, po kur ti shumëzojmë me minus 1, ato bëhen pozitiv. Pra, në qoftë se jemi kë këndi 270 gradë, sinusi është minus 1, po ta shumëzojmë me minus 1, pra minusi minus 1 ishtë do të dojtë plus 1. Atëhere, simetrikja si pas boshtit i x-eve është të lartë. Atëhere, qëfar po kuptoni? Që qenë ka shumë e thjeshtë, ne ndërtojmë sinusoidën, si fillim, të cilën e quajmë ke grafikët e njohur, dhe y barës me minus sinus x nuk është gjë tjetër, por simetriku i sinusoidës si pas boshtit o x. Pra, grafiku i ri që është ky i ngjyrosuri, është y barës me minus sinus x. Kaq thjesht do veproni për këto situata të sinus x-it. Pra, rasti parë besoj që e kuptoni. Dalim nga rasti dytë, y barës me sinusin e minus x-it. Pra, rasti dytë thot, sinusi i minus x-it. X jo ftyra, x jo shkëndi, ke funksioni është ftyra. Dhe ne po marim ftyrat e sinus x-it dhe po i shumëzojmë me minus 1. Atëhere, edhe jërë, y barës me sinus x është ky grafik si që trajtova me lartë. Tashmë, çdo të thot, y barës me sinusin e minus x-it. Në qovë se x-i e kam 30 grad ose 25 grad, sinusi është rënjë 2-shit për mbi 2. Në qoftë se marë këndin minus x, do thot duhet marë këndin minus 25 grad. Sinusi minus 25 gradve është minus rënjë 2-shit për mbi 2. Pra, vlerat që ka funksioni në këtë pjesë të grafikut, si që është 30 grad, 25 grad, apo 60 grad që i njohim ne, i gjejmë në kuadratin e tretë, pra x-i me koordinata 30, 1/2, shkon minus 30, minus 1/2, ose x-i me koordinata, kanë kjo pika me koordinata x-i 25, rënjë 2-shit për mbi 2, që është tu, kalon tek pika minus 25, pra x-i bëhet minus 25, ndërkohë që vlera është minus rënjë 2-shit për mbi 2. Atëherë, i gjithë kjo vi ka kaluar në kuadratin e tretë, që është kjo pjesë që përkaloi në shkumësin. Dhe në mënyrë analoge, e gjithë kjo pjesë kalon e tëra këtu. Atëherë, qëfar shikojmë, qëfar simetrie ka mes kësaj vije dhe kësaj vije? Pra, kush është simetrike 180 minus 180? Këtu kemi simetri si pas origjinës e koordinatave. Pra, minus 30 është simetrike me këte, kjo pikë është simetrike. Kështu që themi y barës me sinus minus x, do meret duke i bërë y barës me sinus x një simetri si pas origjinës e koordinatave. Atëherë, këtu kam pasqyruar se ku kalojnë këto pika. Pika 90, 1, kalon minus 90, minus 1. Pika 180, 0, minus 180, 0. Atëherë, y barës me sinusin e minus x-it, është ajo që thash, do meret duke i bërë grafikut, pra sinusoidës, simetri si pas origjinës koordinatave. Tani, po y barës me cosinus x, a mund të transformohet dhe marim prej ti y minus cosinus x dhe y barës me cosinus minus x? Pa tjetër, ju dhe këtë tashmë e kuptuni, është njëjta teknikë. Ndërtojmë fillimisht cosinus x-in. Atëherë y barës me cosinus x, y barës me cosinus x do thotë që ne të marim fillimisht nga 0 në 360 në boshtin e x-eve dhe të ndani në 4 pjesë barabarta si pas rrethit trigonometrik në 4 kuadratet e ti që janë
90 grad, pra këtu kemi 90, tu kemi 180 dhe 270. Këshu ju mësoni praktikisht për ndërtu sinusoidën dhe kosinusoidën. Atëhere, kur këndi është 0, kosinusi është 1, vjen funksion zbritës, kur këndi bëhet, kur vlera e këndit pra bëhet 180 e bëhet 0, shkojmë në minus 1 dhe në gjitimi lartë. Kjo është vija. Tani, po minus kosinus x-i, i loj, si ke sinus x-i, do thot që vlerat e kosinusit, atje ku janë pozitive, bëhen negative, atje ku janë negative, bëhen pozitive, por në vlerë absolutet barabarta. Pra marim numra që i quajmë të kundërt. Atëherë nga pika 0, 1, do kalojmë ke pika 0, minus 1, pra kjo vjen tu, dhe gjitha kjo kuptohet që vjen tu. Atëherë edhe kosinus x-i, meret në përmjet një simetrie si pas boshtit OX. Pra simetria si pas boshtit OX e kalon funksionin, pra kosinusoidën, tek funksioni Y barës minus kosinus X. Që do thot dhe jërë, nëse duam Y barës me minus kosinus X, nuk e bëjmë fare me tabel, bëjmë kosinusoidën dhe marim prej aty grafikun në përmjet simetris me boshtin e OX. Rasti dytë, po nëse kemi y barras me kosinusin e minus x-it. Në qovë se unë kam y barras me kosinusin e minus x-it, do me thënë po gjej kosinuset e minus x-it. Pra, nëse kisha si kosinusoid këtu në kuadratin e parë për x-en nga 0 në 360 grad, minus x-et janë nga 0 në minus 360 grad. Konkretisht, kush është minus x-i në qovë se x-i është 30 grad, është minus 30 grad. Sa është kosinusi minus 30 gradve? Mje po kosinusi minus 30 gradve është fix sa kosinusi 30 gradve. Pra, në qovë se kosinusi 30 gradve ishte kaq, kjo është kaq. Sa është konkretisht, dihet që kosinusi 30 gradve është rënje 3-shit përmbi 2, nëse e duam si vlerë. Por ne themen, janë simetrike. Tjetër, kosinusi 25 gradve është rënje 2-shit përmbi 2. Po edhe kosinusi minus 25 gradve është përsëri, po plus rënje 2-shit përmi 2. Do me thënë, kosinusi nuk e ndryshon shenjën pse këndi bëhet negativ. Pra themi që kosinusi minus x-eve, kjo mund shprehet kështu, që kosinusi i minus x-it është i barabart me vetë kosinusi x-in. Atëhere, kjo na qënë në përfundimin, që grafiku y barës me kosinus minus x është grafiku që përftohet duke i bërë funksionit kosinus x simetri si pas boshtit të ypsilonëve, që do thot, kjo pjesa që është të ndërprerë vazhdon si grafik i funksionit ypsilon barës me kosinusin e minus x-it. Pra i gjitha kjo vi kalon tu, i gjitha kjo kalon tu, i gjithë kosinusoida do vi simetrike e kuptoni të lartë. Kjo është tema e cila do shoqërohet nga ju me zgjidhjen e disa ushtrimeve shumë të lehta që keni në secilin tekst që ju përdorni. Faleminderit.